Ta një mushkën bëjnë me barë, dhe suluan iqë që qiri, Delfeziu dhe bën liber, pas ka qenë homo enveri, enveristu kur s'kam qenë, as kur qenë enveri gjallë, pas pak nuk është e thënë, të besoj ta një gjdo prallë. Unë janë fari i pa anshëm, robi fjallës dhe inderit, o fevzi, zbëhe shkrimtar, se i hedhë që mërë në erit. Ti shumë homo ke në mendë, se rëthuar je me dimë, dhe ta thuash për shdo këndë, nuk e paske hiqë problem. Po të pyës me lezet, përgjigju me fjallë të nderit, me ndonë ti kishë lindur burë, ti ngrije para e nverit, se durojën do të pislëkun, dhe pislëk është gjithë kë rast, por së më shkojnë në mend të them, o fevzi je për d***s. Kuse ti del reziton, edhe hiqë së drive të syri, se di që së të pickon, aso koli, as i liri. As një hero fevzi djali, së të kam dashur dhe së të dua, po së rëzohet e në ver hoxha nga ato pordhët e tua. Rria ty të kopinjoni, rria ty ku pat e fatin, se në veri o fevzi, sa që ti kishte halatin.